Unë s'di qa puna juve, e ka, qka po folim na, hiq s'merrni vesh. E kem kështu, ju e bëni kështu, unë s'di qa problemi ju kështu. Ama ti, dallëndyshe ti, hiq s'i ka merr vesh. E kam veç për të mirën tone. Po, valla, na veç mina për të keq që kena, kur gjo? Një kanë në neve ma mirë e ki. Fal e lërë, më arë me ta fal. Po s'o ka merr vesh, më ko me marr vesh, kisha Për ti thonë. fal, merre me të mirë. Jo, a di çka? Ha. Mos i bërtas, a di çka ko me i bo? Pse? Shkelën mbyllve. I qysh të kele mbëllë nuk ban hënën lare, di duhet me fol. Duhet me fol, duhet me fol, desa të merr vesh. Se është e re, nuk e kupton, alo. E re. Menon që na po e kena gabim. Diku e Edhe a di kupton. qysh që rrin kështu që kur të foli me ta, kishëm s'kum bo sen. Si për gjëna. Nuk ban kështu. Oj, oj ti, kamete. Qa unë njerëz me kam po folim se po dojna me mësu për të mirë, na se kim për të keq vallajin. He, qe, ku po na shkon? Dush me na nihu, mos u bë, qështu? Mos e bën e poshtë, e bën u macë e mirë. E.